Ndërkohë që norma inflacionit regjistroi një rritje për muajin shtator, të dhënat sa i përket rritjes së çmimeve tregojnë se edhe inflacioni sipas metodës Eurostat ka shënuar rritje po për të njëjtin muaj. Indeksi harmonizuar i çmimeve të konsumit për muajin shtator të këtij viti që mat rritjen e çmimeve sipas metodës Agjencisë Europiane të Statistikave fiksohet në 4.9%, ndërkohë që sipas metodës së Instat po për të njëjtin muaj fiksohej në 4.1%. Rikujtojmë se në muajin gusht ky tregues regjistroi në 4.7%. Rritja më e madhe e çmimeve prej 8.4% vëret në grupin ushqime dhe pije jo alkolike, pasuar nga grupet argëtim dhe kultur me 7%, mobilim, pajisje shtëpie dhe mirëmbajtje me 5.5%, shërbim arsimor me 4.6%, hotele me 4.4%, malla dhe shërbime të ndryshme me 3.5%, veshje me 3.2%, pije alkolike me 2.9% dhe shëndeti me 1.6%. Nga ana tjetër, çmimet e grupit transporti ulën me 3.9%. Sa i përket kontributit të grupeve, ndikimin më të madhe ka patur grupi ushqime dhe pije jo alkolike me 2.82%, pasuar nga grupi hotele, kafene, restorante dhe argëtim me kultur me 0.61% dhe 0.73%. Kontribut negativ ka dhënë vetëm grupi transporti me 0.34%. Krahasuar me vendet e tjera të Europës, ndërkohë norma vjetore e rritjes së çmimeve në vendin tonë prej 4.9% në shtator rezulton të jetë barazuar me normën e inflacionit në Bashkimin Evropian. Turqia dhe Hungaria vijojnë dhe për këtë muaj të raportohen si vendet me rritjen më të lartë të çmimeve në Europë me 61.7% dhe 12.2% përkatësisht, pasuar nga Serbia me 10.1%. Nga krahu i kundërt i tabelës gjendet Danimarka me 0.6% dhe Belgjika me 0.7%, ndërkohë Holanda është i vetmi vend që regjistron rënje të çmimeve për muajin shtator me 0.3%.